një ditëlindje speciale, një motër e dashur dhe një urim që shkriu zemrat e ndjekësve. Këngëtarja e njohur Angjelusha, e cila po shkëlqen në skenën muzikore shqiptare, ka uruar me fjalë të ëmbla motrën e saj Gresën për ditëlindje. Urime ditëlindjen motra ime, të dua pafund. Me një dedikim të shkurtër por plot ndjenjë, Angjelusha ka shprehur dashurinë e saj motërore për Gresën, duke e quajtur atë jo vetëm motër, por shoqe të shpirtit. Në këtë ditë e veçantë, Gresa rrezaton të bukuri dhe lumturi, ndërsa Angjelusha ishte pranë saj si gjithmonë duke dëshmuar se lidhja e tyre është më shumë se gjaku, është zemra. E dashur nga publiku për zërin e saj, por edhe për karakterin e butë, Angjelusha gjithashtu një motër për të marrë shembull. Urime edhe 100 Gresa, motra se Angjelusha janë një dhuratë e rrallë në jetë. Mos harroni të bëni subscribe për më shumë momente të ëmbla nga jeta e vipave shqiptare.